Ora, eu sou estas uma dimensão para crer familiar e não sei diário em uso de achar de gruera de pedra de achar e antissamor. Diário me epilepsia da se não queria fare, curso gruera para as tadvitas em Betia Verber. Em veri, crer familiar este piso, mandou a tabis do lei puna por ter sucio a família na ti. Bastante em veri, torcendo neste pina sai agenda de um buc e chumpac crep. Në një shtëpi që nuk i plotëson as nevojat elementare, jeton në varfëri të shkëshme kjo familje. Për nëntë anëtarët e kësaj familje, ushqimi dhe nevojat e tjera bazike sigurohen me të ardhurën nga ndihma sociale. Mas pori i kom dy çmut, e kom shoqen mbi syve, e kom djalin me epilepsi, ka 20 vjet, por ditë të bëjtë të mjeki, dje pota, par natë pota, por ditë me pas me 75 era, a i të gjallë. Edhe vetë jam pjo naza, që dy avdi të marrë gjithmona, që në bile duket edhe shuka, ku se pa të zgudoj me një vrit, edhe shfia po duket, tëtë të antarë, tëtë të smikëm, vetë i dhejtë jam. Po duket shfia qka është, nuk jam një punë qërë, po rej që 7 vite u njës shfia për mu, edhe u qka të ruaj, veç një pëllu që ka qitë në bardash, lazënja ma kanë falë duket në bardash, tre orë janë, po unë e kushtë e s'kam me marrue. Edhe largë sheri, gjithë shka po duhet, po duhet me posë, me 75 era, vesh barna nuk u mui me jarë. Bashkëshorët kja me djalin e se munin i qoshtë e qajnë halin e skamjes dhe mungesës e barnave dhe një shtëpije. Në ndihmuan në sigurimin e një truallë në bardhasht të Prishtinës, por në mungesë e mjetëve materiale, shtëpia mbi 7 vjetë është shkatruar. Po me pas shoqë 7 vjetë të këtë nëjna veç me përcile, ka të shkoj. Të mija veç vetë, që të qka mujnë mu këshyrë, reja që të me jam bune i bukën e këtë qka, veç që të. Që shpëtër e këtu dy dhoma veç? Që kam i bazë dhe u risko s'kaj. Që të dy dhoma, që të qka ne kam pru halë këtë qëtë. Tjetër kuqë. Me nëjnë një mundi qëtë, ja kushërit e burët jë dikosh. Vere dimër jetë për ta është mjerim. Thot nusja e djalit që përret fëmi, jetojmë në dy dhoma dhjetantar. Çdo ditë po bëj një jetë të tillë, atë e varfërisë ekstreme. E të ardhurat e vetëm i kemi nga ndihma sociale prej 75 eurosh, me të cilat nuk arrim të mbulojmë as gjysmën e nevojave mujore. Çdo centimetër e kësaj shtëpie është mbuluar nga myku, kurse dyert prej druri pothuajse janë të rrëzuara. Jam ardhur që 4 vite, që të kurse që shikim dy dhoma, s'kej mund t'i, po, dhe të antarë, dy dhoma. Pritë që t'ashtë e një mujtët me linë. S'kej më kushte. Në një mujtët kësh mirë o kanë. Që të kurëtë që shpeshenë. Ushqimin që po e sigurojnë me ndihmën sociale mujore mund të jetë edhe dëshme për ata, pasi që një dhomë flejnë përgatisin ushqimin dhe ushqehenë. Një shtëpi e vogël e rrethuar mbi najlon dhe mbi turina dhe shumë çka tjetër kundërmon në çdo cep. Enveri thotë se bren nga kryesore është shtëpia. Kjo është jeta që bën familja Xhiradini 36 km nga Prishtina ose 17 km nga Kamenica.